Gjykata shpalli të pafajshme antaren e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Etleda Çiftja. Mbi komisionerin e Vetingut u ngritën dy akuza, ajo e falsifikimit të dokumenteve dhe mos deklarim apo deklarim i rremi pasuris. Pas marjes e pafajsis, Etleda Çiftja u shpre se kalzimi penal ndaj saj ishte në dëm të reformës në drejtësi. Shumë kush është përpjekur që në përmjet saj çështje të dëmtoj reformën në drejtësi dhe procesin e Vetingut. Dhe shpresoj shumë që ky vendim publikohet i plot, me qëllim që përgojimi e emrit tim prej një viti apo mos më shumë në media, të kuptohet e qartë cila ka qenë historia dhe nëse Etleda Çiftja është falsifikatore apo deklaruese e rrem e pasurive të paligjshme. Asnjëherë, që në fillim deri më tani, kam pasur dy kontrole dhe asnjëherë nuk kam pasur probleme me pasurinë. Vendimi është marrë nga gjyqtari Erjon Bani, i cili në arsyetim shprehet se nuk bëhet fjalë për deklarim të rrem, por me parregullsi dhe në këto kushte nuk është konsumuar asnjë vepër penale. Ndërkohë, vetë gjyqtari Bani në korrik të këtij viti, kur Çiftja u morë pandehur, kërkoi dorëheqjen nga gjykimi për shkak se komisioneria ka qenë pjesë e trupës së Vetingut që e rikonfirmoi në detyrë gjyqtarin.